through all the period of our history has been crucial. As citizens of the United States, you know best the American spirit, the determination, commitment, and ideal for freedom and democracy. Values which you have taken and spread into your homeland, turning them into principles that are at the foundation of our progress as a state. I congratulate the National Albanian American Sub-Council on this anniversary and for organizing such a meaningful event. I wish you all the best in the future and assure you that you will have my support and the support of... Učim polako, kao i vi. Hajde se kur të bashkohemi tani herall, ty të bëjmë ministër. Ç'është? Mirë është. It's okay, it's all set up. Një. Po. Shef, ku po ulesh? Apo ulesh në qëtë karrikën drejt, shef. Po, u kry tash unë, kam... Po. Ape këshyr? Hajtë shok, jem këshyr e shëmë. Ape I lëviz ajo barrels? Pije kafe që tje. Pire kaj kafe tani. Qa është të mas? Jo. Qa ki? Li. Shumë. Ta shuja qëni me top news e me që që ta no. Ku keni mësuar Shqipen, ju jeni lindur në Amerikë? Ta janë meritat e gjyshit e gjyshes që na kanë rritë. E kam mësu, edhe pse kam lind në Amerikë, e kam mësu Shqipen para se kam mësu Inglishten. Ka keni regullu, alam këtohet që Inglishtja nuk ka dëru fort në shpitame. Baba e nanas ma kanë përnu as gjyshi e gjyshe që se kanë folë, edhe kem kënë dëtërum që të plasim Shqip. Dashur Zoti Kryeministër, të dashur studente, intelektual, biznismen, antar të organizacës EIPE. Së pari, do të përshëndes shumë përzemërsisht, të shpreh kënaqësi të takohem sot me ju dhe të siguroj se çdo takim me organizatën tuaj është një frymëzim I veçantë për mua. Dhe unë, sa herë vi në këtë qytet metropoli botës, takimin me ju e konsideroj si nga takimet më të rëndësishme. Konsideroj frymëzues takimin me nuk është figurë mirë. Se beton se figurë e Së figurë mirë, hap shalit, hap kamët. What is being done to act out the sovereign bond rating for Kosovo?
Unë po e them disa fjalë, por kryeministri do të përgjigjet. Say a few words, but the Prime Minister should respond. Gjithë angazhimi ynë është që imazhi I Kosovës jetë I prezantuar ashtu siç është në të vërtetë. Our engagement is for the image of Kosovo to be truly represented. Një vend I pasurive të na, një vend I shansave të na, një vend I perspektivës. Shmërisë dhe ligjshmërisë në tërë territorin e Kosovës, që të ketë një funksionim të mirëfillt të rendit dhe të ligjit. Dikush më herët e përmendi që ju jeni ambasador. Edhe unë e them se ju jeni ambasador të devotshëm të Kosovës. Ju ftoj që të vini në Kosovë, ta ndani me neve përvojën e vlefshme që keni marrë në Amerikë dhe të na mbështetni që të forcojnë kapitalin tonë njerëzor. Dera ime gjithmonë do të jetë e hapur për ju, dera e Kosovës dhe institucioneve të Kosovës do të jetë e hapur për ju, do të jetë e hapur për kapacitetin e juaj, për përgatitjen e juaj profesionale, sepse vendet e rajonit, Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe të gjitha vendet e Malizi dhe të gjitha vendet e tjera të rajonit kanë një potencial, kanë kapacitet, mirë po potenciali është shumë I hendikepuar, pa një përgatitje profesionale dhe pa një vizion të hapur që ju këtu që jeni mund të vini atje dhe të mund të eksploroni që të zhvillojmë Kosovën, sikurse edhe vendet e tjera që kemi dëshirë që t'jemi. Sot isha një pritje tjetër në New Jersey dhe më bën një pyetje. Zonja Presidente, kur do të fillon edhe në Kosovë dhe në Shqipëri të kemi një përfaqësim të kulturës me institucione duke përfaqësuar edhe nga 2 shtetet tona përmes ministrive relevante, sikur është tani për shoqërinë e jevrejt apo shoqëritë të tjera. Unë I thash që për neve interesimi kryesor është që Kosovën, Shqipërinë dhe vendet e tjera të rajonit së pari të bëjmë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si vendet e Bashkimit Evropian, pastaj të mendojmë në drejtim të shkëmbimit të kulturës të nivelit të tillë. Ju falenderoj shumë edhe me vetë ma bët ndenjë që isha sot këtu. Po mos I ndrydhi popullin mëre. Po mos I keq drejtoni ato 33-ja. Dhe ta qisha nënë. Nuk duhet personalizohet dhe individualizohet në asnjë rrethon si vendim I gjykatës kushtetuese. Faleminderit shumë. Ju falenderoj gjithashtu. A mundesh me marr të dyt me na marr? Hajde zoti Raketa. Hajde Raket. Të dyve, që kjo pyetje do të jetë vetëm për shqiptarët e Amerikës, nuk është për Kosovën. Jo vetëm ti është për komunitetin, po në sen që kemi. Shtypet kuqen. Ja po është në komunitet. Ja po shërinë e servisit, ja po shtypet kuqen. Dhe ky është synimi jonë, ky është synimi I Qeverisë së Republikës së Kosovës për sundimin e rendit të ligjit në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë për Kosova Presin me presidenten Jaga nga New Yorku Qazim Doda. Të zgjohëm jo shqiptarë. Të zgjohëm e ta qemë zonin o vlazën e motra. Se Shqipnia jonë në nlokja mosh me përënkon. Plakët e shtatit po I rrjedhin. Zemra e nanës po pikon gjak. Ka plot 100 vjet që po I rrjedhin e I kullon gjak. E ky dy lesh me qime, nga trova. Shalom dhe herë. Të Shtetit Bashkuar të Amerikës me kryetarin e Kongresin, zotin Boehner. Jemi takuar dhe me kongresmen që kanë lobuar dhe kanë ndihmuar çështjen e Kosovës, si zoti se nga hupi emrin.
zotin Elia Tenger. Hajde. Where are you from? What's your name? Salmoni. What? Jambale. Are you from Vuthai? Nga Vuthai. That's right, Sheepy. Sheep, you are Shqiptar, right? Shqiptar, my brother.